Horoskopi ditor e hënë 9 nëntor 2020. Dashi, jeta juaj në çift do të vazhdoj të mbetet delikate edhe gjatë kësaj dite. Nuk do të arrini do të sqaroheni me partnerin tuaj dhe do të hithni sërish hapa të gabuara. Beqarët do të ndihen mirë edhe ashtu siç janë, prandaj nuk do të kërkojnë me ngulm dikë për ta patur pranë. Me financat tregohuni më të përgjegjshëm dhe matuni mirë përpara se të kryeni çdo lloj shpenzimi. Demi. Ndikimi i Merkurit do të jetë mjaft pozitiv sot në jetën tuaj sentimentale. Do të ndiheni të qetë dhe do të dashuroni si ta ndjeni. Beqarët do të jenë në humor të mirë dhe do të fillojnë një histori dashurie me personin që ka disa kohë që i josh. Financat do të jenë delikate. Mos kryeni asnjë shpenzim të pamenduar sepse do të keni probleme më serioze se sa e keni menduar. Pinjakët. Sot do të reflektoni gjere gjatë për ato që keni kaluar në jetën tuaj sentimentale dhe do të mendoni t'ja filloni nga e para. Edhe partneri do të jetë në një mendje. Beqarët do të jenë të parezistueshëm, prandaj do të marrin propozime të një pasnjëshme. Përfitoni sa të mundni nga ato që do t'ju duken interesante. Në planin financiar, situata do të jetë shumë më mirë se më parë. Gaforia. Ditë shumë e qëndrueshme kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do të merreni vesh për çdo gjë me personin që keni në krah dhe nuk do të keni asnjë mosmarrveshje. Beqarët duhet të bëjnë ende durim nëse duan të gjejnë personin më të përshtatshëm. Financat nuk do të jenë të këqija nëse tregoheni të matur. Gjithçka do të varet nga sjellja juaj. Luani. Rutina do të marrë fund gjatë kësaj dite dhe do të mendoni të provoni sa më shumë emocione në jetën tuaj sentimentale. Do të bini në një mendje me partnerin tuaj. Beqarët, mirë është të mos i marrin gjërat kuturu, sepse mund të përballen me goxha probleme më pas. Nuk duhen bërë sakrifica ekstreme vetëm për të krijuar një lidhje. Në planin financiar do të keni goxha vështirësi. Virgjëresha. Do e konsolidoni edhe më tepër jetën tuaj sentimentale sot dhe do të ndiheni më mirë se më parë. Shumë nga dëshirat do të mund t'ju plotësohen. Beqarët nuk duhet të hidhen në krahët e të parit që do t'ju dalë, sepse do të bëjnë gabime të pandrejtshme. Në planin financiar duhet të këshilloheni vetëm me specialistët. Askush tjetër nuk do të mund t'ju ndihmoj dot. Peshorja. Do të kaloni çaste fantastike sot ju të dashuruarit dhe nuk do të doni të shkëputeni për asnjë çast nga partneri. Gjithçka do të ndryshojë një herë për gjithmonë. Situata financiare do të jetë shumë më e mirë. Megjithatë, do t'ju duhet ende të tregoheni të matur përpara se të kryeni shpenzime të pamenduara. Akrepi. Të dashuruarit do të kenë një ditë të zakonshme. Do t'ju mbetet vetëm pak kohë në mbrëmje për ta kaluar me partnerin. Beqarët do të jenë shumë të suksesshëm dhe do ta ndryshojnë një herë mirë jetën sentimentale. Buxheti do të ketë tronditje të mëdha. Duhet me njëherë të mblidhni veten dhe të merrni masa strikte pa arritur që gjendja të përkeqësohet dhe të mbeteni pa para. Shigjetari. Në ndikimin e madh të Uranit, çiftet do të mundohen mjaft për ta përforcuar lidhjen që kanë ndërtuar. Do e falin njëri tjetrin për gabimet e kryera dhe do t'i hedhin sytë vetëm drejt së ardhmes. Beqarët duhet të njihen mirë me disa persona përpara se të marrin vendime. Shmangni personat krenar. Financat do të përmirësohen fal një lotarie të majme që do të fitoni. Britjapi. Dashuria në çift do të ecë më së miri sot. Pran partnerit do të ndiheni për mrekulli dhe nuk do të kërkoni asgjë më tepër nga yjet. Shfrytëzojeni çdo sekond. Beqarët do të kenë nevojë për dikë, t'i këshilloj dhe t'i dashuroj si ata duan. Mundësit do të ekzistojnë sot, kështu që përfitoni sa më shumë. Gjendja e financave do të jetë shumë e turbullt. Bëni kujdes. Ujori.
Sot do të jeni shumë impulsiv ju, të dashuruarit dhe ka rrezik të hidhni hapa të gabuara. Mund ta lëndoni mjaft partnerin dhe gjërat nuk do të jenë kurrë si më parë. Beqarët do të jenë të turpshëm dhe nuk do të kenë guxim të shprehin ato që ndjejnë. Financat do të jenë më të qëndrueshme se kur më parë. Do të ndiheni të qetë kur të kryeni shpenzimet e nevojshme. Peshqit. Marrëdhënia juaj me partnerin do të jetë e shkëlqyer sot. Do të dashuroheni plot pasion dhe do e respektoni në çdo moment mendimin e tjetrit. Beqarët duhet i shprehin ndjenjat sa më shumë që të mundin, sepse po nuk e bën, mund t'i humbasin personat që pëlqejnë. Financat do të jenë delikate, prandaj do t'ju duhet më shumë kohë që të merreni me to për t'i stabilizuar.